Në ta di me ditë për para jo. Jemi të interesuar nëse po bëhet qeveria e re apo jo. Qeveria s'ma merr mendja, po Kuvendin është dashtë me konstitu besoj. Pse po thu që s'bohet qeveria? Po bëhet e opozitës. Na i kemë qëndrimet tona qarta për një qeverisje të opozitës. A keni bisedu me Nismën, a janë edhe ata pro? E ja, vallaj, s'kom bisedu me ta, se o tu ju udhëheq bisedimi dikush tjetër. Po unë i kom qëndrimet e mia, me një thjesht për vite. A jeni gatshëm me votu kandidatin e propozum për kryetar të Kuvendit nga Vetëvendosja? Të bëj nder tjerë me kolegë, të këshirë. A s'keni folë deri sot a? Po e bërë për shemë, vlla, s'kom Po nesër është seanca për Po, ata dhe nesër, që nesër besoj kaj dihet bre. Zoti Berisha ka pasur fjalë që Nisma, partneri juaj i koalicionit, mbase do bashkëpunoj me Lëvizjen Vetëvendosje. Ju personalisht me që po flisni vetëm në emrin e ju, si do e kishit pritur këtë? Unë koalicionin me Nismën kom besu që do t'jetë i frytshëm edhe kom besu në ato fjalë që i kemi folë që dojmë me bo një qeverisje të opozitës edhe me kthy për s'mbari Kosovën. Edhe kom besu fuqishëm. Unë tash nuk muj A është thy besa? me folë për ta. Nashta është thy, po të shohim një. Nuk muj me folë para kohe. Çka nëse Tha voton që Nisma? Po çka me bo punë tash, hajde. Tha që ka mu bo formimi i qeverisë të opozitës. Qa the ti? Se ti, qa the?